Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës ka mbyllur edhe për këtë vit konkursin e zërave të rinj, konkurs ky i titulluar Unë Këndoj. Ky është edicioni i tretë i këtij aktiviteti, në të cilin janë përfshirë të gjitha shkollat nënvjeçare të Durrësit. Përgjegjësi i sektorit të artit pranë Qendrës Kulturore të Fëmijëve Çlirim Kume, që është njëkohësisht edhe regjisor i këtij aktiviteti, ka për të ditur se konkursi Unë Këndoj nisi që në muajin shkurt, me fazën e parë, e cila ishte në formën e një konkursi përzgjedhës që secila shkollë e zhvilloi më vete. Më pas nga kjo fazë dolën rreth 160 fëmijë, të cilët u bën pjesë e etapës tjetër, që ishte gara pranë vetë Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Kjo fazë e dytë rezultoi në 10 interpretuesit më të mirë, të cilët ishin solistë dhe grupe. Në këtë mënyrë 14 fëmijë me zërat më të bukur u bën pjesë e garës finale, e cila u zhvillua në formën e një spektakli të vërtetë në skenën e Qendrës Kulturore. Një nga një, fëmijët performuan këngët e tyre të përzgjedhura, e në fund juria dha edhe çmimet. Vendi i pari shkoi Kesi Metës nga shkolla nëndvjeçare Nën Tereza. Vendin e dytë e fitoi Speranca Bregazi, ndërsa vendi i tretë i shkoi Oriana Meftarajt. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale të Durrësit Lindi Tamuka përshëndeti aktivitetin duke përgëzuar edhe talentet e reja që ky aktivitet synon të zbulojë. Falenderoj fëmijët në rast të parë për këtë spektakël kaq të bukur. Falenderoj prindrit dhe gjithë fëmijët e tjerë që janë këtu prezent për përkushtimin e mas që kanë për fëmijët e tyre. Do vjen mirë që në këtë fund viti, përveç detyrimeve të tjera që kemi, këta fëmijë angazhohen edhe me aktivitete kaq të bukura dhe kaq gjithë përfshirëse. Isha në prani të gjithë pikturave dhe gjithë punëve që janë bërë në aktivitetet të ndryshme gjatë një viti pune intensive që ka bërë Qendra Kulturore e Fëmijëve së bashku dhe në bashkëpunim të përhershëm me Drejtorinë Arsimore dhe me institucionet arsimore. Nga këto institucione u nxënësit janë dhe studiojnë. Fituesit e këtij konkursi do të përfaqësohen më pas Durrësi në festivale të ndryshme kombëtare dhe jo vetëm. Mbyllja e vitit shkollor shënon në një farë mënyre edhe mbylljen e sezonit për sektorin e artit në Qendrën Kulturore të Fëmijëve në Durrës. Ky sektor, krahas të kënduarit, përfshin edhe artet e tjera, e teksa zhvillohej finalja e konkursit Unë Këndoj, në mjediset e tjera të Qendrës Kulturore ishte hapur edhe ekspozita me punët e piktorëve të vegjël. Pavarësisht garës apo konkurseve, të gjithë fëmijët e vegjël artist morën diploma mirënjohje për punën e bërë.